Zoti President, një nga vendimarrjet tuaja të para pas betimit në postin e kreut të ri të shtetit ishte dhe shkarkimi I kryetarit të shërbimit informativ shtetëror. Opozita pas këtij vendimi ju akuzoi ashpër dhe tha se po I shërbeni interesave të partisë në pushtet. Në fakt, pse e shkarkuat ish kreun e shërbimit informativ shtetëror? Presidenti I Republikës ka ushtruar tagrin e vet kushtetues duke lejuar kryeministrin e vendit të përmbush të drejtat e tij ligjore. Ata të cilët mendojnë që puna apo detyra e presidentit të Republikës është që të pengoj kryeministrin e vendit, të ushtrojë detyrat e tyre e tij, kanë një keqkuptim të madh me sistemin. Pa diskutim që shqetësimet e opozitës janë pjesë e vëmendjes pa ndërprerë të presidentit të Republikës, por besoj që ato duhet jenë të fokusuara gjithmonë në mënyrën se si funksionojnë institucionet. Është vërtet që është detyrim kushtetues zoti president, megjithatë opozita thotë që nuk ka pasur konsult me aleatin kryesor Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ju thjesht e firmosni shkarkimin e tij, nuk merrni informacion më tej? Shtetet e Bashkuara të Amerikës përmes përfaqësuesve të tyre në Shqipëri, në Tiranë, kanë treguar gjithmonë qartë se marrëdhëniet ndërtohen me shtetin, marrëdhëniet ndërtohen me institucionet, marrëdhëniet ndërtohen mbi bazën e mënyrës se si funksionojnë këto institucione, të respektimit të kushtetutës dhe të respektimit të ligjeve. Dhe besoj që ky standard ka qenë, është dhe do të mbetet I pacënueshëm. Zoti President, sistemi drejtësisë edhe sot vuan nga niveli I lartë I korrupsionit, a është fajtore KLD-ja për këtë nivel të lartë të korrupsionit? Ne duhet ta nisim përballjen e kësaj sfide, që është sfida e çdo qytetari, në radhë të parë duke rritur besimin e gjyqtarëve vet ndaj sistemit. Nëse gjyqtarë të shumt, të cilët janë brenda sistemit, me një nivel të admirueshëm profesional, me një integritet moral dhe qytetar të atyre standardeve që kërkojnë qytetarët tanë, shohin që në pjesën e promovimit dhe të karrierës nuk promovohet ky model, pra I atyre që shërbim me dinjitet në profesionalizëm, por promovohen persona të cilët nuk e kanë këtë integritet. Atëherë vetë këta gjyqtar dekurajohen dhe kjo reflektohet më njëherë tek vetë sistemi, tek vetë shërbimi që do të marrin pastaj qytetarët tek sistemi I drejtësisë. Kjo reflektohet pastaj në hapin e dytë tek mungesa e besimit që kanë qytetarët tek sistemi I drejtësisë. Si do ta bëni këtë zoti president? Është vetëm çështje vullneti apo ka mungesë legjislacioni në këtë drejtim? Padyshim që vullneti është hapi I parë. Por do të jetë padyshim e nevojshme që I gjithë infrastruktura ligjore që ekziston dhe që nuk është e dobët, por është e mirë, të plotësohet me akte të tjera në ligjore dhe me vendime të tjera të Këshillit të Lartë Drejtësisë, I cili ka mundësinë për të përmirësuar apo për të kompletuar këtë set ligjor apo set aktesh në ligjor. Megjithatë zoti president edhe lidhur me funksionin tuaj si kryetari I Këshillit të Lartë Drejtësisë opozita ka, le të themi, akuzat e veta. I në referohet mënyrës se si u zgjodh nën kryetari I Këshillit të Lartë Drejtësisë. Ai është një propozim I kuvendit në fakt. Ju kujtoi edhe problematikën që ka pasur zëvendësimi nën kryetarit të Këshillit të Lartë Drejtësisë. Pse cefa nën kryetar? Kryetari I Këshillit të Lartë Drejtësisë është presidenti I Republikës. Pra institucioni I presidentit të Republikës përfaqësohet me kryetarin në Këshillin e Lartë Drejtësisë. Komuniteti I gjyqtarëve, konferenca kombëtare e gjyqësorit, përfaqësohet me shumicën vendimarrëse në Këshillin e Lartë të Drejtësisë. Qeveria përfaqësohet me ministrin e drejtësisë në Këshillin e Lartë të Drejtësisë. Dhe parlamenti ka ligjërisht tre përfaqësuesit e tij dhe praktika e të gjithë kohrave përsa ka filluar të funksionojë Këshilli I Lartë të Drejtësisë ka qenë e tillë që posti I nënkryetarit, pra edhe në respekt të balancimit të pushteteve, I është ofruar përfaqësuesit të parlamentit të kuvendit të Shqipërisë. Së dyti, zoti Cefa nuk u emërua nga presidenti I Republikës, u zgjodh, u votua në mënyrë unanime nga të gjithë antarët e Këshillit të Lartë të Drejtësisë. Zoti president, a është penges imuniteti për korrupsionin në drejtësi? Heqja për kufizimi imunitetit për zyrtarët është mesazhi më I mirë që u jepet shoqërisë, jepet qytetarëve shqiptarë,
për sa I takon ruajtjes së konceptit të barazisë përpara ligjit. Apo bën mirë majoranca që po ndërmerr iniciativën për një referendum popullor për çështjen e imunitetit në mungesë të konsensusit të opozitës, ka ende debat për çështjen e imunitetit. Duhet zgjidhur në parlament apo me referendum popullor? Kjo është një çështje që I takon debatit politik të partive politike. Natyrisht që konsensusi do të jetë gjë më e mirë që mund të arrim midis forcave politike. Në parim çështja e votimit nga qytetarët në popull është ushtrimi I një demokracie të drejtë për drejtë. Por padyshim që dhe në rastin konkret të referendumit presidenti është pjesë e vendimarrjes, është parapar nga kushtetuta momentit në cilin presidenti duhet të veprojë dhe të shfaqet me vendimin e tij, që do të jetë pas gjykimit që vjen nga gjykata kushtetuese. Zotë president, në të shkuarën ka patur konflikte të ashpra mes institucionit presidencës dhe kuvendit, lidhur me dekretet e presidentit për emërim në të antarve në gjykatën kushtetuese apo në gjykatën e lartë. Si do ta zgjidhni ju këtë konflikt me kuvendin, nëse do të ketë supozuar gjithë? Do të preferoja, parapalqeja dhe do të ofroja të gjithë konsultat paraprake me grupet parlamentare në përcaktimin e kritereve për të profilizuar kandidaturat që duhet I ofrohen kuvendit të Shqipërisë për nivellet e këtyre gjykatave kaq të larta dhe kaq të rëndësishme për sistemin gjyqësor. Natyrisht dhe nga pikpamja procedurale, presidenti është I obliguar të zbatojë dhe të ndjekë ato hapa të cilët tashmë janë të qarta, qoftë në kushtetut, por edhe në pjesën e gjykatës, vendimet e gjykatës kushtetuese. Opozita ju ka akuzuar ashpër dhe ju ngarkon ju me përgjegjësi edhe për zgjedhjen e kryetarit të ri të shërbimit informativ ushtarak. A keni përgjegjësi ju? A keni dorë? Të policisë ushtarake. Të policisë ushtarake. Po, policia ushtarake është pjesë e administratës publike. Procedura e emrimit kreut të këtij institucioni nuk ka asnjë lidhje me presidentin e Republikës apo me presidencën në tërësi. Është një çështje që nuk kalon në asnjë rast nga presidenti I Republikës. Zotë president, ka kaluar vetëm një muaj nga betimi juaj në këtë detyrë dhe marrëdhëniet tuaja me opozitën janë shumë të tensionuara. Si e garantoni, çfarë garancisë I jepni ju opozitës se do të jeni presidenti mbi palët, nuk do të jeni noter I partisë në pushtet apo ministër I partisë në pushtet, siç u akuzon opozita se po funksiononi? Unë nuk kam asnjë tension me opozitën, përkundrazi kam respektin maksimal për opozitën politike. E shoh atë si një nga vlerat më të rëndësishme të demokracisë në vend, por nga ana tjetër unë dua të garantoj qytetarët e vendit tim që presidenti I Republikës nuk do të bjerë pre e asnjë platforme politike apo taktike elektorale të partive politike, por gjithmonë do të jetë në përmbushje të misionit tij, të detyrës tij. Presidenti I Republikës duhet të funksionojë me gjithë kapacitetin që parashë kushtetuta e vendit, që parashë institucioni I presidentit të Republikës. A ka ndonjë dyshim se kur I përfundon të paktën ligjor, se kur I përfundon mandati prokurorit përgjithshëm? Një dyshim që është hedhur në fakt për shkak të ndryshimeve kushtetuese të vitit 2008 që kufizuan mandatin e prokurorit përgjithshëm deri në 5 vjet. Kur I përfundon mandati prokurorit përgjithshëm? I përfundon në nëntor, vitin tjetër, kur? Në momentin kur presidenti I Republikës do të ketë në agjend mandatin e prokurorit, padyshim edhe në konsult me këshilltarët e tij juridik dhe specialist, do të ndërmarrë të gjithë hapat e duhur. Për momentin, ne kemi një prokuror të përgjithshëm detyrë, e cila do të mbështetet deri ditën e fundit të detyrës saj nga presidenti I Republikës në përmbushje të misionit dhe përgjegjësive të saj ligjore dhe kushtetuese. Do të riemëroni në Ramën apo një emër të ri? Dhe kjo është një çështje e një kohe të caktuar, por unë kam shprehur vazhdimisht publikisht që institucioni I prokurorisë, ndërsi prokuroria shqiptare, ka nevoj për një rritje shumë të madhe të profilit të tyre profesional, për një rritje të forcës dhe të integritetit të gjithë pjestarve të prokurorisë në luftën ndaj kriminalitetit,
veçanërisht në luftën kundër korrupsionit. Un personalisht e shoh institucionin e prokurorisë në një moment I cili duhet të ridimensionoj shumë fort profilin profesional dhe angazhimin dhe kurajën e saj. Grupi parlamentar I Partisë Socialiste bëri publike se ju ka drejtuar një letër në të cilën ju kërkon të ndërhyni për disa çështje kryesore, ndër të tjera edhe lidhur me marrëveshjen e ujrave me Greqinë. Grupi parlamentar I Partisë Socialiste pretendon se po bëhen negociata në hije lidhur me këtë marrëveshje mes qeverisë shqiptare dhe qeverisë greke dhe ndërkohë opozita nuk është në dieni të kësaj. Ju kërkon që ju të ndërhyni. A e keni marrë këtë letër? Për sa I takon çështjes marrëveshjes për ujrat, un jam informuar dhe nga autoritetet e qeverisë shqiptare që nuk ka asnjë negociat, asnjë nisje bisedimesh apo procedurë të hapur rreth kësaj çështje. Por gjithsesi, dhe një herë në respekt të plot që meriton opozita me mbritjen e letrës që thash nuk ka mbritur ende, ajo do të ketë padyshim përgjigjen e saj. Zoti President, a keni një apel për forcat politike nisur nga fakti se në tetor do t'jepet vendimi për statusin për Shqipërinë dhe nëse do t'jetë një përgjigje negative, kjo ndodh për herë të tretë për vendin tonë? Kjo kohë që kam mbetur deri në momentin kur Komisioni Evropian dhe vendet anëtare të Bashkimit Evropian do të kenë një vendim në lidhje me statusin e vendit kandidat për Shqipërinë, është një kohë që ende ka nevojë për kontribute, është një kohë që ende mund të përmbushet me angazhime, ndaj nëse e quaj që është një drejt që u takon qytetarë shqiptar, po me atë forcë e shoh si një detyrim që kanë partit politike dhe institucionet e shtetit shqiptar për të përmbushur përgjegjësinë e tyre. Zoti President, ju për herë të parë do të vizitoni Kosovën. Pse Kosovën? Pse vizita juaj e parë në Kosovë? Në radhë të parë ka të bëjë padyshim me çështjen e vlerësimit apo të respektit të bashkombasve tanë që jetojnë në Kosovë. Së dyti, po aq e rëndësishme, është një vizitë e cila do të shprehë gjithë mirënjohjen dhe nderimin për përpjekjet e bëra për shumë vite dhe kohë nga qytetarët e Kosovës për arritjen e standardeve të lirisë. Dhe Kosova është një nga kontributorët e rëndësishme sot në rajonin e Ballkanit. Ndaj për mua do të jetë një moment për të shprehur të gjithë nderimin tim, vlerësimin tim në emër të qytetarëve të Republikës së Shqipërisë